E di ajo që kërcet druri ndonjëherë, deklarata e këngëtare si njohur. Soni Malaj është një personazh publik që rrallëherë flet për vajzën e Sajana, e cila aktualisht është 12 vjeçë. Gjatë një interviste të dhënë së fundmi, këngëtarja e njohur është kritikuar nga fansat në lidhje me një deklaratë që ajo ka thënë në lidhje me vajzën e saj. Malaj ka folur për mamësinë dhe rregullat që ajo i ka vendosur anës, duke shtuar gjithashtu se ndonjëherë kërcet druri, deklaratë që nuk është pritur as pak mirë nga përdoruesit e rrjeteve sociale. Jam munduar gjithmonë ta bëj të kuptoj se ka një ndryshim me Sonit si këngëtare në skenë dhe Sonit si mami në shtëpi. I flas gjithmonë që të kuptoj se edhe nëse mami vishet me veshje provokuese nëpër performanca, për të nuk ka shanse të ndodhë. Jam e rrept, ka thënë ndër të tjera Soni. Malaj theksoi se Ana nuk ka telefon edhe pse është 12 vjeçë, por pranon se nuk e ndalon dot ekspozimin e saj ndaj rrjeteve sociale në klasë me shokët dhe shoqet. Ana e di që mami është ngatropoja dhe është shumë fanatike. E di ajo që kërcet druri ndonjëherë dhe unë nuk toleroj shumë, ka thënë Soni duke qeshur. Mirë po, kjo deklaratë e këngëtares është komentuar shumë dhe nuk janë pak nga ata që shprehen të habitur për mënyrën si Soni flet për dhunën në vitin 2024. Çfarë është kjo kërcet druri në 2024-ën? Shkruan një përdoruese e TikTok. Nuk e di, a ke marrë parasysh që kjo fjalia për kërcitjen e drurit do e lëndoj vajzën tënde dhe mbase do bullizohet për këtë që ke thënë? Shkruan një tjetër. Edhe komentet të tjera e kritikojnë këngëtaren për deklaratën, duke i quajtur kontradiktore, ndërsa ka edhe nga ata që e justifikojnë shprehjen dhe veprimin e Sonit, duke deklaruar se vetëm ashtu rritet fëmia. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalin, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.